Mëndim Romashiku e sta ndëruar me emisionin ton dhe të juajin pro vita. Sonte, për dadhim nga emisionit e kaluara, do të flasim për një tem pak më ndryshe, ose më të ndryshme do të flasim për mjekësin alternative, më saktë për bioenergjin. Deri tani, jo që nuk kemi tentuar që të trajtojmë një tem të tillë, por ja që personat të cilët i kemi kontaktuar deri tani, disi kanë nguruar dhe nuk kanë ardhur në emision i ftuar ju në sontëm, është bioterapeut me licencë ose i licencuar dhe nëse nuk gaboj gjithashtu Provita është emisioni i parë ku ai do të jetë i ftuar dhe mysafir dhe do të na fletë për bioenergjinë, se çfarë në saktë është kjo mjeksi alternative, çfarë krejt përfshin në vete, cilët pacientë i trajton, cilat raste dhe pse personat vendosin të gjenë zgjidhje ose t'i nështrohen këtyre trajtimeve të mjekësisë alternative, do na flet zoti Kemal Polisi, si që thash më pas, bioterapeut i licencuar, por nga Struga, fillimisht... Ka dobojani i Strugës. Zoti Kemal, po thatë se mundem edhe doktor Kemal, nga se jeni licencuar dhe keni ndjekur seminare të ndryshme, kongrese të ndryshme, dhe keni trajtuar dhe jeni duke trajtuar pacient të ndryshëm me bioenergji, se çfarë në sakt, do të thotë kjo, ju lutem fillimisht për shikuesit e Provitës. Unë një randë e parë, ju falenderoj për mikpritjen që ma keni bërë, për thirrjen, që kjo temë, e cila është pak e konklavitun edhe, po e kërkuar në popullat, për nevojat që dediku ju edhe i përmendet aty, ka nevoj me u trajtu, me u spjegu, që një pjesë e mirë e pacientëve që së mund gjenë trajtime, apo mos them shërime të plota në mjekësinë moderne, të orientohen edhe të ato pjestarë që posedojnë bioenergji. Ndërë ata jam une, edhe pse kam tentuar që të gjej edhe kolek tjerë në mesin tonë këtej, por s'po gjej. Në Evropë ka. Në Evropë ka mjaftë që veprojnë, punojnë, ku edhe unë bëj pjesë, dalë edhe unë atë një, edhe kemi sukseset të mëdhaja. Zotë Kemal, 35 vjetë nëse zgaboj, po mereni me bioenergji dhe... Kjo është viti 35 tani që une veproj me... Atë hepse diri tani nuk keni dalu në mediume për të sqaruar populatës për shemo se për qëfar bëhet fjalë. Ne shpesh kemi dëgjuar për bioenergji, po ndoshta edhe shkojmë të persona të ndryshëm, diku ka efekt, diku jo, varësisht se kush qëfar bindje ka dhe sa ka besim dhe varet të cili person shkon, por... Nuk mund të themi se gjithë qytetarët pajtojnë se egziston një loj bioenergjie edhe se mund të trajtojt vetëm për mes një energjie kështu me rallë. Pra ndaj, jurasish këtë do tjetë emision informativ, duke unisur nga qështja se qëfar është bioenergjia, pastaj do të dalimi normale edhe për qështje tjera. Është e vërtet edhe që thatë juve, se bioenergjia si element është pakës edhe abstrakt. Nuk vërre e. Nuk vërrejt, por ndijet. Ndijet në disa forma. Në form vibrimi, edhe në form temperature. Qoftë ngrohje të pjesëve ku dedikohet bioenergjia, të zonave të energjis, qoftë në freskia apo ftofje, po në ata zona ku dedikohet bioenergjia. Varet nga nevoja e organizmit që e kërkonë. Që e ka problem. Tash, të kyqëm ka jo, zdo të bioenergjia, qërë është bioenergjia? Oshë një element i cili është vepron në organizëm në formë absorbimi. Absorbojnë mërënda dhe mande zbërthen. Dhe, normalisht, është edhe element shtyc dhe ringjallës i qelizave të cilat janë të ngafta ose janë edhe gjysë dekora i qymnive.
vepron nëpërmjet sistemit nervor dhe enëve të gjakut dhe enëve limfatik. Që do thotë stimulon qarkullimin e gjakut, qarkullimin e enëve lëngut limfatik, që lynë lyje, dhe qetëson sistemin nervor, i cili është me vërtet tepër nevojtar në këtë kohën e sotit për me u stabilizu dhe për me u qetësu të çdo person gati. Para 5000 viteve, domethënë, në Indi, nëse atë sa kam lexuar, u thash është një tempër cilën domethënë vetëm kam lexuar, vetëm kam dëgjuar e kështu me radhë, është aprovuar tek ne, aprovohet, zbatohet nga disa persona, i dim, ndoshta i dini edhe ju e kështu me radhë. Por normal se më intereson, besoj se edhe shikuesve do intereson se si atër ju jeni një person i cili mereni me bioenergji, trajtoni pacientët dhe kur është ai momenti kur ju e keni parë ose e keni vërejtë se jeni një person i tillë me një shqistë 7, mund ta quaj kështu? Apo? Gjashta quhet. E gjashta, e gjashta, po. Nga e shtata, po e gjashta. Shqisa e gjashtë quhet ajo. Në gjoni, e thatë bukur, e thatë, bile morientoni në temë se gati-gati do gjana edhe i ma vonë kujtojmë, po prandaj edhe është numri i vogël i personave që trajtojnë me bioenergji. Edhe pse është me një, vjen për një periudhe shumë të largë. E kohës të lashtë edhe shumë vende, dhe me thënë, praktikojnë. Bile aty ceket dhe prej krijimit të gjithësisë, krijimit të njeriu. Prej atëherë janë trajtuar me bioenergji popullata asaj kohe. Mi po numri është tepër i vogël i personave që posedojnë bioenergji shëruse. Domthonë vepruse. Ja që kjo është një dhunti, një element që vetëm Zoti Perëndia ta mundson. Ja, një ndër ata jam unë. Si e vërejtet? Kur ishte momenti i parë? Është tepër interesante, bile bile rrethi, rrethi atje edhe më kanë njoft mirë dhe më njoftin mirë. Pa një moshë të vogël, 10 vjeçare dikund, kam qenë i lëvizshëm, preks, kam prekun gjanat që i kam patë gjanata jeme, jo, kam të ndrydhun ose dorë të ndrydhun, i kam kapun dhe i kam të regullu. Bile, nëna jeme, e ka pas ty kamën 2-3 erë, unë jam afru afrë atje edhe ja kam kapun, ja kam qetsu dhimbet. Me vedie, pa vedie? Në të kohë. Spontanisht, sigurisht. E pas taj atër? Mandej, duke kalu koha vitet, u registrova në Prishtinë Fakultet Buqësisë, kam qenë, kam, jam taku me një person i cili kishtë një tubim atje, në takim, Boshnjak, Ali Avdic, që është, të regon të folë dhe për bioenergji. Pa ishte hipnotizer, më shumë. Atër duhet më vëndë në shqaroni, ku është kjo energji? Ka dalin, ka dalin. Hipnoza është tjetër gjo, po është degë, po është degë, po. Edhe me marimin e takimit, unë ju afrova afrë, edhe i të regoj punën teme, më përkapi, ka qënë dikund nga maj, dhe më ka marë në Sarajev, atje tre mujë më ka të regu për shumë sende që une asë kam pas lidhje hiqë fare. Për qëfarë? Mi ka të regu ndamjen e zonave të energjisë të trupit njeriut. Përmendet në popullë si qakra, ata zonat e energjisë, që trupi i ka 7 qakra, që ju e përmendet nëmërin 7, po ajo ta janë zonat e energjisë që për ku energjia pranohet dhe zbërthehet. Filon preke kulmi kokës, në altë, tu është qakra e 7 në këtë pjesë. Qakra e parë, zona e parë, numër 1, është te mesi balit. E dyta e vjen
te zofagu, te pyti. E treta është në mes gjoksit, kakrori. E katërta është poshtë luthit. E pesta është te kërthiza, ma poshtë kërthiza pak. Dhe gjashta është në fund bark. Të gjitha këto kanë luajnë rolin e vetë. Për këtyne, katër janë zbërthyse, për eliminimin e energjisë negative, tre janë absorbuese që marrin, pranojnë energjinë pozitive. Jo thjesht indikimit ndame anën e gjatë, anën e majtë, anën e gjatë. Do me thënë, varësisht se cili anë, atër i vje dhe energjinë negative pozitive? Dora e gjatë, është një dhëtë me thënë, dora e gjatë, ke 90% të personave që kanë bioenergji, është pozitive. Që dedikon energji, që e energji, që e për energji, pozitive. Dora e majtë është absorbusja, apo eliminusja e energjisë negative. Dhe elementet negative që janë të pacienti, gjithë tretimit, manë dorës të majtë, akumulohen në trupin tem. Në atë formë, bëhet zbrazja e problemeve, apo, aty njëve ankesave që ankohet pacienti, dhe nga ankesat e trupit tem. Shkon të kjo. E ju atërsi e... Mi po, ne kemi disa elemente që nga ka dhuru zoti, që atë energji negative e eliminojmë. Si eliminohet ajo? Shkon dëm të shëndetit juaj? Sigurisht që po. Po, bën dëm, edhe është një ngarkesë tepër e madhe, mi po, në moment, une mantë meritimit parcial, momental, të asakohet, me mbyllin e syve, bëjë zbërthimin e energjisë negative dhe nxjerrë jashtë. E gjithë kjo duhet menaxhuar, duhet mësuar si të koordinoni këtë energji. Ju si e bët këtë? Po, shive... E dim se jeni licencuar, do me thënë, nga Universiteti Punëtoreve në Shkup. Po, kam diplom, e cila, une në fakt kam bërë kërkes për me... Ndryshu edhe ligjit, diçka është nuk? Për me... e pru ligjin për bioenerget, mirë po Ministria përkace, veprimin ton e lejon edhe me këta licencë, me këta leje, që une kam bo kurs 6 mujor, u desh pa tjetër, të fizioterapis, dhe me atë diplom, ta është po veproj, pa pik problemi, ju vedim këtu, po edhe në Evropë. Do t'i këthejm asa që e përmenda pak më para. Si veprona e gjitha më? Kjo është edhe problem në vetë edhe pytje, cilën zakonisht u adrejtëm neve, se nuk shife, doktor, thash, nëse shkojmë kirurg, thot se ke gurë në tëmth dhe dim, kirurgu e ndjerë tëmthin, ti e gurë të në durë dhe ti e shef një gjëtë të këtile dhe ditë që është trajtuar, pa marë parasysh në mënyrë kirurgikale, apo si, ose një mjek, ti e për një ilatë shërosh, po këtu kemi të bëjmë me diçka që nuk e shofi, ju thot se e ndim, do është e ndim në atë moment kur i nështrojmë i kësaj terapie, po jo të gjithë mund të shofim, të dim, të besojmë. Bioenergjia nuk duke, nuk shifë. As si mjegu nuk duke, doktora? Edhe pse unë mund të avërej. Unë mund të avërej, në durë të mija mund të avërej, se bioenergjin nuk e se kam fani, e dedikojmë edhe mantë durve, edhe mantë trupit tonë, por edhe amën të syve, që është shumë e rëndësia jo. Ma në të syve, veprojmë në raste kur ka infekcionet të karakterit më të lartë pakës. Qoftë këtë gjinia femrore, qoftë këtë gjinia maskullore. Infekcione ose bakterie në lukë, ose infekcione në zorën e trash, ose infekcione në kanalet urinare, ose infekcione në bëshik, në dezje, të ne? Ndezit që në infekcion. Në prostat, dhe në shumë vete tjera. Veprojme, me antësyve, veprojme edhe të rikëthimi apo eliminimi dioptrive.
Desit, mancive, regulem. Mancive tona regulem man bine zis dioptri të, të pacienti. Regul? Që është një tepër interesant. Me fjalë duket pak... Duket, si, e dini se duket, duket se e dini edhe mendimin tim. Exageruese. Po, jo rastisht kemi vendosë që t'ju marim këtu, që t'na... Por, se... unë e kam plot raste, kam plot raste... Pacientët vinë, shkojnë, kërkojnë zgjidhje, vinë edhe t'knaqur, ndoshta dikush edhe nuk ka ndonjë mendim pozitiv, ka praktikuar, ka dhe por me gjitha të me thënë, bioenergjia po praktikohet në vend, ne nuk e dim se çfarë do të thotë thash, kemi lexuar krejt, nuk e kemi përjetuar, me gjithse pakës disa neve dhe disa kolegve, na e bët një, një trajtim. Një parahyrje. Një parahyrje që thjesht që të shofim edhe një se të ndima dridi apo të energji, kush si e ndjeu, ajo do ngele, dhe me thëmë pas emisionit ta komentoj me kolegët. Doktor, mund që theme dhe doktor apo jo, që arsu. Ska problem. Ju me vete sotët disa incizime të cilat ju luta që s'paku të kem diçka, të shofim se çfarë është. Ato janë incizime amatareske se kanë incizuar personat të tjerë për mes celularëve. Familia, se, familia. Prandaj... Unë bilen, jam largu gjithmonë incizimeve, nuk kam përdor kur, por vetë pacient. Po, edhe incizu, me lejen e tyre nëse nuk gaboj, ka dyra se janë pikërisht me lejen e tyre. Se sinqerisht doja të di se si po duke, si po veproni, si po punoni nga se thash për mes fjaleve, nëse shofim tani, ti ndjekim ato, na komentoni se çfarë raste, po shofim dhe pastaj deri sa flasim se në cilat raste ndikon bioenergjia, si ndikon qytet pacient. Po, mund të komentoj unë ato, se jonë ato do ndeshon energjia, po. Jonë pak raste të një kohë pak më gjatë, 8 vjeçare, 20 vjeçare. Ja, shumë shofim këtu, zëmi kemaj? E tash, këtu kemi të bëjmë me një person që ka blokim në vertebrën kurizore. Dhe më thonë, gjymtyrët e kanëve nuk mund t'i lëviste. Ju jeni? Unë jam ai, po, atje, ja, unë jam ai. Ki është pacienti i cili nuk ka mund me lëviz belin, mesin, si themi. Varet, kurizin, kryqet, merin, mesin, kryqet. Kryqet po. Edhe kambat. I ka lëviz, po i ka lëviz me një motorik dopët. Edhe me dhimbjet tja zakonta. Shikoni që ka i bëjta që unë edhe. Shikoni, unë duke prek fare iqë, ja, shikoni që ka i bëjta unë edhe. Tani, bioenergjia, me anë bioenergjis, e të tyroj, t'i bëhe lëvizit që nuk ka shansë me i bëhe një sportist. A është një rivi thjesht? Shikoni të. Mund të shpjegoni, që farë diagnoze të reguat? Ka pas herni diskale. Po? Heni diskale, diskun mes unazave, dalun goxha në kanalin e nervit, blokuar në bas trajtimeve, të nuk është me njërë drejt për drejt, në bas disa trajtimeve, bilem duhet mos gaboj 10-12 trajtimeve, që e këmë bëmën, mandej e këmë bëmë atë dheprime. Ta shofim rast tjetër? E, këtu kemi një rast tjetër. Kjo është rast ma delikat, kjo ka qënë karoc, e palëvishme, edhe mund të ketë 10 vjeta, 9 vjeta, 11 vjeta, nuk e di, mos nga mos këtë kuptohemi në data. Kjo e ka arën e gjathë, e ka arën e gjathë, arën e gjathë, komplet, me dorë, me këmë, e ka pas palëvish me fare. Bile, 5 vite s'ka fol asë i fjallë. Gurë në veshka ka pas pa numër. Kur them pa numër, nuk mund të numërojsh zavë, faktikisht. Rarë. Infekcionen zorve, zorës trash, hemoroide. Kjo nuk po prek, doktor? Jo, se prek fare. Mendoj edhe zonja, dhe me tha, nuk këmbët letë që i ka lartë, po nuk përshop se... Me i dhonë pak zë, po të ketë zë atje. Jo, nuk më përshop, atje ndoshta këshim mundur të ketë dhe. Ajo aty tash reagon, a, bërtet. Bërtet, se mërë vërtet, ja ka mështi një lëvize, një kombe, cila ka qënë e paralizume, ja? Kjo kombe e gjatë, kjo është e paralizume total, karos. Si jo arte une, në bas 6-7 ditve, më stem një ave, u ka qënë kombe, dhe ala tani po vepron, po hes, po... Kështu, doktor,
linja telefonike do i hapim tani, në ndërkohë neve do na shpjegoni nëse keni çtoni edhe për këto raste që i pam, që pastaj ndalemi cilët pacient mundet trajtohen, po cilët edhe nuk mund të trajtohen një person që ka energji ose... Mund trajtohen të gjithë pacient, pa dallim. Mund trajtohen. Trajtimi është i domosdoshëm, neve prandaj edhe jemi që trajtojmë çdo person, nuk mund me amanat drejt dikujt, ti themi ne jo ti zbon, ky bon. Dhe i pranojmë gati të gjithë. Mirë po, ka dhe dalim. Jo të këtë gjithë ka sukses, ka dalim, ha? Ka dalim, e pse? Ka lojët të problemeve trupore, nuk duha të themë smundjeve, po problemeve trupore, që ka të bëjmë me damtimin, e ndoni pjesë, ose koskave, ose damtimin, edhe, apo shtypin e nervave, apo damtimin e palcës kryqëzore, apo damtimin e koskave të gjymtyrëve në rast të aksidenti rënje pedar poshtë, e aty në u sugjerojmë, u tregojmë se sa mundemi të mbrim. Për trajtu i trajtim, por arritja është pak më e vështirë. Me sa kam lexuar dhe dëgjuar, zotë Kemal, me bioenergji, do me thënë, trajtimi shkon më nga dalë, edhe ndodhë që për shemë edhe nëse nuk shërohe, nga se edhe mjekësia po moderne ose mjekët nuk munden të trajtojnë ndonjë pacient me ndonjë smundje, të zëmë diagnozë të caktuar, atëherë edhe bioenergjia ndoshta në shumë raste nuk e trajton 100%, po me gjithat e zbut dhimbjen, e mundëson për shemë të lëviz një person, apo ndoshta kene ju qëfar të shtoni këtë drejtim? Asi trajtim s'ka 100%. Mendoj, asi shërim s'ka 100%. Ta ekim, për dire, edhe mjekësia moderne që sot ka aparatura ma moderne, që s'ka ko vete, gjatë intervenimit tyne, jo me reze lazer, jo me këtë gjithar, lën diqka atje mangët, ose damtojnë diqka, ose e lën mangët. Dhe mangë bjë në gjizë. E thamë, ato elemente që janë damtume, qoftë indet, koska e but, qoftë koska e fort, qoftë palca kurizore, që e ceka marë para, qoftë në një muskut, ma s'ka këputje, ne mundemi ta zbusim problemin, në të raste, që pacientit në djetë ma, bërë mos temi, 50% që tjetë ma vital, ma i qetë në atë aspekt, ato mund të arrim. Në raste tjera, kemi probleme me vërtebrën kurizore, me shtyllën kurizore. Bioenergjia aty është, une këtë e them me plot gojë, edhe me përgjithësimat madhe, është numër një. E bon levizin e kret, unazave dhe fijeve muskulare, me muskujve, fijeve nervore dhe tetiva dhe ligamenteve i qonë natë formë që për mrekulli që të sonë gjdo dhimbje që e ka. Një nga organet më të ndishme dhe më, si zdi edhe si të shprejhem, që eventualisht mund të dëmtojt, është nuk kurizi, nëse më gabuaj. Kemi telefonat, por një e mirë është në bioenergjin, përdadim nga persona që bëjnë masajra, se nuk preken me dorë dhe nuk ka damtime. Nuk do e shgjati unë, se kemi telefonat nuk kryon. Aty, gjatë veprimit ton, trauma nuk kryon. Lego, të shumim se qëfar pyetje në apet? Ska problem. Alo, mirë vrëma? Ska problem. Alo? Alo? Mirë vrëma, urdonin, provita jeni? Po, urdonin. Добро вечер, се извинувам, се јавувам и зборувам на македонски, се надевам дека господинот ќе ме разбере. Да. Се јавувам врзано за пациент кој што е опериран од дискус хернија. Да. Да. На L4 и L5. Да. Прашленот. Тука е на слабиот дел. Тука е на слабиот дел. Така е. Да. Со тоа што прашањето е, односно пациентот постоперативно е малтен и скоро неподвижен. Скоро неподвижен. Значи беше и на, да речам, постоперативна терапија, беше и прима и аналгетици, меѓутоа
му е кажано дека најверојатно ќе треба и втора операција поради тоа што имало некој зацементиран дел на L4 и L5. Значи нешто дел е отстрането и оперирано, меѓутоа дел не е. Да, да, да. Благодарам. Ке ве молам и вие, додека слушате. Шкуртимиш, доктор, се меѓутат нѓуон шќипе ош, домедан, емисиони. Кишим мене пациент, палјавишем, ме дискусерни, ЛКБРПС. По, по шкуртимиш, по джиджен, домедан, јулјутем. Ще поде шкурт Македонис, га се по, доке ми палим дирет ве парацитем, благодарам на ебувањето. Урнониш, по. Нарасин актуал, ќе војни нумри мати нјезна, ве мандеј неврохирургија, бо на то ќе ка бо, ќе ка në rasin akut. Lëjoni, bas zdoj intervenimi, realisht klasim, unë nuk duha ta mohoj punën mrekullushme që e bëjnë neurohirurgët. Asë që është qëdhimi këti emisioni, se se cili ka vendin e vetë, doktor, mande e linje telefonike kemi, limet hapur telefonike kemi, po. Po, se neve vetë jemi në familje, jemi një numëri math i mjekve, në njofin, gjithë në njofin, që miren me intervenime t'i lojt, ngellë diqka. Ja, pikërisht ngellë. Qarë ngellë? Ngellë një pjesë ati indit kockorë atje, që basi periude, ose mund të tre miljerë, varet nga organizmi i pacientit, a është i fuqishëm, a është i dobet, a është tepër obez, i trash, a është i hol, bëhet një farloj ndrydhje tjetër, dalje e kosës tjetër në mrenda një faze mujore, dhe prek nervin përsër i prek. Në regull, atër shkurtimish për qëfar dhe i këshilla një zonjës? Në gospodja vam, mu preporaquam. Shkurt, ju lutem, në regull, se shigurisht dhe kemë dhe preporatat tjera. Po drugu e koga janë si ko gledan tamu, ako imat i vreme, pa i možnost da dohađa to struga, bigo prifatim da botime so te pacijent. Iako je delikatno, bide ki su imali takvi, evo, ja pred tri dena ima feden so tri intervencije. I nozove ne gi osjetiš ić, so ja mu se vrati u osjetu. Znači, nema problem, će kontaktirame, pa inače, negativno nešto od naša varabota nema da ima. E, këtu ishte edhe qëdhimi, do me thënë, dhe pyetja para prake, ku ngellem, do me thënë... Probleme nuk do të ketë, as njerë me bionergji nuk ka raste negative, ose, mëndej, krim të problemeve negative. A ka gjasat përdoret bioenergjia në mënyrë negative, ose në raste... Unë dëgjoj për tjerëve që mund të apërdorin. Kam dëgjoj për disave. Jo, rastisht pjo them, pjo pesjuve, se tam, ne mund të flasim vetëm qka kemi dëgjuar. Nuk më hohet. Nuk më hohet. Në regull, shkojmë tani me pyetjen tjetër. Se varet si e përdor. Shkojmë me pyetjen tjetër? Po, mundet. Në regull, alo, mirë mbrëma? Alo, mirë mbrëma. Jeni duke ndjekur provitën me temën... Po, një pjeqe kisha, masi edhe ure kisha problem me këtë bështin kurizor. Doktorin në stru, ku mund të gjejna për shumë, ka në një adrese? Po, po, kemi, po. Doktorin do e kërkoni stru këtë do e gjejni, nëse me gjendosi, nëse keni pjeqe? Kemi, edhe telefoni mund të amirin. Pjeqe, po, problemin me bështin kurizor, kishim problem, ne? Po, po. Me këto unë azat, për shumë, kurse me një një bështin nuk kanë hinë mish, ku të dhe, une? Po, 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 po. Ashtë, bide për punën tonë, është shumë e qëllume. Shumë e qëllume, ashtë. Ta, shumë e qëllume, ta. Edhe, doktor, në stru, ku mund qim të gjejmë juve? Unë jam unë qender, rruga... Emen bë emen kingi, ashtu? Po, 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 sigurisht, po. Kemal polisi, ju lutem, sa për atë se ku do e gjeni, besom një se let do e gjeni në stru, kë të mas marim minutar, ju lutem, në mirë kuptim. Okej, okej, falem nëzare shumë. Gjithashtu, natën e mirë. Natën e mirë, falemderit. Natën e mirë, bështin kurizor. Po, që një rast të mund kur pjesë e muskulit hynë në mes të nazave. Do të thotë aty kemi edhe dëmtim të... E si atër me bioenergji, si reagon bioenergji, si e në gjerë një, ose si e gjerë një problemi? Kjo është një mrekulli. Pyetja apo ju si e bënjet? Jo, ka dhe marifet, ka këpuna jonë.
Provoja e bën veten. Por veprimi i biologjisë është i tillë. Muskujt i kapën sikur i kref sikur e magneti që e kap metalin. Edhe e nxjerr nga vendi. Bën zgjerimin e unazave, bën zgjerimin e unazave dhe muskuli me automatizëm si është i kapët, të plirohet vetëm i plirohet. Vetëm bëhet hapja zgjerimi i unazave. Shkojm doktor me. Shumë lehtë për mua. Për ju lehtë, besoj se ndonjëherë do jemi aty me ekip dhe do shohim. Besoj që do na organizoni një detektiv. Shohim tani pyetja radhës. Alo, jeni në Provita, urdhëni? Alo? Alo, dobro veče. Pozdrav do gospodino Kemal Polisi. Hvala. I imam spondiloza. Da. Da li možem da dojdam kaj vas? Bez problem. Se javuam od Pitola. Bez problem. Благодарам на прашањето, фалим дерет. Фала многу, пријетно. Пријетно. Таши спондилоза, ose çka kreti spondiloza është një element tash i përhapur me të madhe në gjithë popullatën botërore. Bile me ardhmën e teknikës më moderne, vet ndetja, ja, të forme. Ju vetëm e ju, ja edhe unë e favorizoj. Ju jeni mirë, ju jeni duke qenë mirë. Unë nuk po rrim mirë tash, unë duhet të rri pak më drejt se juve, por vetë profesion, qoftë i daktilografit, qoftë i aty që mirët me punë kompjuteristike. Ndikon qoftë puna e jem që e punoj une prej në kam ose ullet, qoftë administrata e tërë, kre i kanë këta probleme. I kanë këto probleme. I kanë probleme. Edhe është, mos them, bide 80% për hapun. 5000 e vegjel, që tani kanë fillu ma do telefonat. Po. Regjia në bërë me dje se sërisht kemi pyetje, dhe me thonë, trajtojtë me bioenergjie dhe spandilozat si pas jush, po. Mos them që është i vetëmi element që mund të ta regulon atë problem. Regull? Alo? Këtë e thonë, me plëtëvej. Alo? Alo? Mirë mrama, urdrani. Alo, dobro večer. Dobro večer, urdoni. Da, povelete. Kratkove, molam, u ti mora prevoda imam, tako da znajeme site zašto zboruvame. Povelete kratkove, molam, urdoni. Bi sakala da go prašam doktorot za ispravena fiziološka lordoza. Da? Na vratniot rbet. Da. A to, tuga... Што препорачувате, значи зруење во ушите? Да. Дали некоја машна што се носи? Не. Благодарам на јавуњите, Вежби... Да? Еве, некој совет. Добро, благодарам. Инаку да кажам дека позицијата, мислам, работното место ми е на компјутер, нели? Во седечка позиција и имам проблеми. Значи, после 30 минути имам вртоглавици, зруење во ушите и ми рекуа дека... Тој рбет што е вратниот рбет е исправен, нели треба да биде малце како во буквата С, кај мене е исправен и прашлените, еден врз друг сите притискаат. Тоа е ордоза. Благодарам на јавувањето и фалем дерет по парачитен. Доктор, шкурт, едем а че донеш по шкурт, ќе би лутем га се минутат по шкојн шум шпејт по икен. Досе ќе по. Ордоза. Ордоза ошт дретими и уназавет чафас. Të cilat, nda japin edhe zhurmë, vesh, apo në kokë mërenda, dhe maramendi japin 100%, dhe kokë dhimbi japin 100%. Ashtu tha, po? Unë i trajtoj atë rastë. Ta është mos dali se po i trajtoj gjitha, komplet, po të rastë i trajtoj se ka plot rastët tila. Dhe javlen të vje dhe zënja. Te unë të vje. Me fjalë është kotë. Shkurti thoni e zonjës, për qaforën, që tha, qaforja e mbanë vetëm ngrohtë, që dhe gjosë si përnë këtë gjithë. Dhe me thonë mundesh shkurt, po, që të dinë zonjës, sa do këtë do është paracit, po. Gjitër tira me ovje problemi, ti e se vo golem, obem, vo poshtë të vreme. Në regull? Treba të dadojnë të vo struga tamu, pa... Në kushte normale... I që nema problemi. Kemi telefonat apo si duket po është? Doktor prapë kemi telefon? Alo? Alo? Alo?
Alo. Mirë broma, në Senat e Gjoni Urnani, jeni duke ndjekur po vitën. Mirë broma, përshëndetje juve dhe doktorit. Faleminderit. Faleminderit. Urdrani, keni... Deshtë të pysh doktorin lidhje me iktu cerebri edhe si ka përvoje për pacientët që ka hemiplegi. Ju lutem edhe njerë diagnozën për sëriteni se nuk... Iktus. E dhe gjut? Iktus cerebri. Giktus. Po. Iktus. Giktus. Hemoragji cerebrale. Hemoragji cerebrale. Po. Cerebrale. Po, dakor. Unë këtu s'mund t'ju ndihmoj shumë me diagnozën. Jo, juve që konsideruar se nuk jam mjeke, kështu që mund të po. Edhe hemipareza. Qarë gjendë është pacienti për momentin? Dihet, njëna për pjesës është e paralizume. Njëna anë? Anë e gjatë. Ora e gjatë, problemi është në anën e majtë, atë në regull, dakor? Në gjopë, ne edhe më të raste, edhe më të raste punojmë, edhe trajtojmë. Por aty avancimi... Urdhani? Përvoja, do të dëgjon përvojën e juaj në këtë drejtim. Po, une veç 34 vjetë i mbarova duke punu me këto raste, ta është vidi 35 po fillon, dhe kam pas raste tila plot, por suksesi aty është pak i kufizumën. Është i kufizumën, nuk mundemi të temi që ja arrim qëllimi që dumi neve të arrim. Ato raste ka nevoj të trajtohen, por, suksesi është pak vaj vogël. Në regull, faleminderit për para që... A ka mundësi për... A ka mundësi me arse ju për një tretman edhe një është prognoza? Edhe aty ka një regull. Me imi trajtim nuk javlen, duhet me u sistemua atje po tjeni për larkë, për ku jeni, edhe duhet punohet disa terapi. Faleminderit për para qitja. Besoj që ata që do janë të interesuar do jo gjenë shumë lehtë, zotë Nikemal, po eventualisht bazuenin do njerë edhe në diagnozat e mjekme, apo si për shemë nëse veç a duhet kënë me vete... Numëri maj mathë... Edhe nga përvoja ju e ndodha jo që qëfar unë ka thënë mjeku ashtu e njëjtë a gjëtë jetë? Oshtë vërtet ajo, puna diagnozat e mjekut janë të vërteta edhe sakta, dhe normalisht që njëve ata në atë formë edhe veprem. Se mjekësia tash është tepër e modernizume. Tepër e avansuar, është edhe është avansuar, po. Shumë, ne ne vëmë punën pak më të letë, kur na vjen me dokumente, apo me diagnozat sakta pacientët. Cilat raste i këtheni pacientët, i quani pacientët, po pacientët se i trajtoni? Rastët që i këthem ka, jo që s'ka. Cilat raste i këtheni? Ma shumë të janë raset infektive, apo mos tem kancerogene që janë, të kategorisë tretë e manak. Kategorinë e parë dhe dytë i trajtojmë, i kemi trajtojmë, edhe kemi korë sukses. Në tashtë që kam pas brenda javës një rast nga Lipjani, që ka pas infekcione kancerogene në fytë. Dhe jemi me 10-12 terapi në udhise ka bomun, jemi mbi 90% në regu. Është nga fundi i procedurës. Të më thonë, shërojët... Pas trajtimit të kjo, ka shkuar në mjek për të konfirmuar? Ka qënë këmë mjek, ka qënë, i kam preferu mund të operohet. Më ka kontaktu me mua, i kam thonë jo. Pasaj, do të këthejet apo jo, ose do rikëthejet apo jo, a i njëti problem, do të ndalemi pas shopim, pasi të dëgjojmë qëtë në shikuvit. Regu, alo? Alo? Mirë broma? Alo? Mirë broma, urdrani? Mirë mbrëma. Jeni në Provita, urdhani? Jo përshëndet. Faleminderit gjithashtu. Mirë mbrëma. Urdhani? Dhe se ta pyti doktorin, kam probleme me veshë këtë në. E kam një gurë si kodra, i madhësht. A, gurë? A, kam mund t'hi me ardhë, që kam e serua, me më uzua, me më drejtua. Gurë, thasë keni? Po, gurë. Gurë. Sa gurë, një, dy? Një një është e madhë 16 mm dhe dvog tirja. Shumë janë, veç ma i madhë 16 mm. Po, në regull. Pyqe me vend dhe qëllume. Unë mund të hapë lajmi që kemi pas raste që ka pas gurë, kretë veshka e plëcume dhe e kemi eliminu.
i kemi tërë të burë. Me bioenergji të tërë? Me bioenergji, me bioenergji vetëm me prekje ose pa prekje iqë. Me gu, faleminderit për paraqitjen. Po, mund të urdhoni të vini. Po, del doktor si internist me qenë, ose si mjek i përgjithshëm. Po, faktikisht bioenergjia, se ndërpreva, më falë. Po, po, urdhoni. Oshtë univerzale. Univerzale. Që shpesh edhe une po abitem, pa keq kuptimja. Oshtë për të abitem, në vërtetën për të abitem. Bile edhe vla o jemë, nga njërë që është anestezjolog, rraton nipit, dhe thunë, abgje, thot ti, kjo është e pa mundur, qërë pëndodhë, qërë pëndigjëm njërë, thot. Se unë shua të regojt gjithë rastët e mija që i kryja, që i trajtoj gjithëve. Ato i mbaj dhe sekret. Nuk është mirë me që fjallën këtu, atje, atje. Se fjallët nuk të lartësojnë në darë. Vepra, të qonë në kulë. Përëndaj, janë mërte interesantë është. është një element i jasakon. Po më vjen keq që jemi pak. Sa kemi për afërsisht të samë drejtë, s'kam që mua shumë, i një dy persona këtu. Nere që i veprëm në Evropë, Po nuk di sa janë të licencuar ata persona, edhe apunoj me licencë. Tre mu jam jashtë, në Zvicërë dhe në Gjermani. Jemi 6 veta. Në Macedonia, po? Jo, në Evropë, tash. Në Evropë. Po? Po, që njifim. Edhe ato njërin e kemi Rusë, njërin e kemi Tajvanes. Edhe është një Gjerman. A konsultojnë ju me zveti për rastet të ndryshme? Pa tjetër. Pa tjetër, ajo është një mërkulli, edhe një krenarie, edhe zhëkujtë, edhe jemi edhe t'yne. Edhe njëni ga tjetëri meren eksperiencë, fitone. I këmbeni, po. Shofim tani qëfar pyetje nga preta. Ndimohemi, ma ndhe kemi veprime edhe nga dy persona, ndhe dy bioenergjet në di pacient. A mundet ashtu të trajtojt edhe një pacient, po? Bashk gurt i kemi trajton të dy për mrenda 10 minutave. Shofim pyetje në radhës, alo? Urdhani, po. Alo? Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdhani. Prej komandove lejmërojmë. Për shëndetje, urdhani. Jam interesuar të shkoj të mjeku unë. Me të mpake. Mirë po ju, kurse si nuk lejoni mjeku të ajo apë emrin, bë emrin, apo rrugën. Jo, e keni nga bimë, zoti. Kemali polisi, tapë që është në fillim, bioterapeut, i licencuar në struk. Por zakonisht, jo vetëm këtë mjekë, por zakonisht i kim për shemull shpesh herë si... Numërë telefonit mund të ajbni? Mund të gjenjë, doktor? 070-590-799. Dhe unë duhet të shkoj në struk, pas të të kthejem, më të gjenjë atina, po shkër dhe të bajnë. Po të një shrugë të më gjeri, ku të pytni? Jo, është shumë letë se është një bioterapeut në shrugë dhe shumë letë të gjeni. Kemal Polisi është për ndryshë emri. Mendoj se duhet shkruan edhe në ekran. Nëse jo, shëndosh. Numëri telefonit 070-519-799. E shënuar? 070-519-799. 799, i qartë. Falemder shumë. Ju lutëm. Gjithashtu, fëmijët, pleqët, mëshuarit. Po, edhe kjo është një pyetje interesante. Nuk, shumë pyetje interesante, po nuk... Na duhet disa orë, po... Atë që është hera e parë që po marrë mi një person si këtë tjilë... Nuk ka limit të rastëve që të rëtëm. Mos tem pen lindje, bide, se ka fëmi që lindin ose me qafën me një anë, me anomali ndryshme, me probleme ndryshme, po. Ose se tash linjit bëjnë ma ndryshme se përpara. Përpara s'ka pas teknik, por fëmija ka linjë pak ma në regull, më duket mu. Se vinë fëmija prej 10 ditësh i shpërdredhë. Nuk e bëjnë atë lidhën si që e kam bëjnë nëna tona me ato... Me që a i thonë asajt? Gjithë shka avansohet, gjithë shka përmisohet, adaptojemi në rethanat. Pef fëmive 0 vite, dje në 100 vite. Regullë, shofim tani që par pyetje në apret, alo? Pa limit. Alo? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, ju përshëndes. Faleminderit. Faleminderit. Dhe është ta një pyqe të për doktorin të jaboj. Urdoni? E kam nonën me kongdhibje, me vite kështu. A kishë mujt një shka... Me kongdhibje? Me kongdhibje, po. Migrep, bëse që migrene ka. Po, njëherë në pa të thonë motin një si
migrenë, po nuk dihet se nuk del migrenë. Po edhe me qënë, edhe me qënë problem migrenik, dhimbje koke nga ajo që ka, u ka bomo tash personej, thejme ne, migrenë, kare madhe, që nuk trajtohet e nuk shërohet. Pa pik problemi për dhimbje koke, vetëm në rase ka do një anomali, ose do një hemoragji trunore, atëre aty janë tjera probleme. Po të ketë probleme të dhimbjes kokës nga që vinë nga unaza, ose që vinë nga problemet tjera trupore, atëre pa pikë problemi i. Jo. Jo që i trajtojmë. Vetëm në kokë dhimbje, po e ka edhe smundën e sheqerit. Tash këtu është një plus pak. Tash ndryshon situata? Po, se diabeti është një element pak negativ në lidhje edhe me dhimbjen e kokës edhe me gjithë organizmin. Dobson fijet nervore dhe dobson edhe qarkullimin e gjakut. Qartë, edhe undirën gjakut. Edhe undirën e ka, po pjesa e saj vjen edhe yndyra. I trajtojmë ato raste, por duhet pak edhe aktivitetet nga zonja nona juaj atje, që është. Duhet me bëhet lëvizje pak më të mëdha. Dhe përdorimin e lëngjeve apo ujit. Në rregull i bënat, kurse kokë dhimbje ka në sop. Po. Mund vihet lirisht për kokë dhimbjen, po për punën e diabetit edhe të yndyrës, lypen ushqim pak më të lehtë. Përdorimin e ujit si element që du të përdorim çdo herë, është jetik, edhe lëvizje. Lëvizjet bëhet mos e upe moralin e lëvizës. Rregull. Se zakonisht diabeti lodh muskujt, lodh sistemin nervor, lodh këtë trupin dhe mandej njeriu upe dhe morale dhe për jetesë. Faleminderit për paraqitjen. Ti përkujtojmë shikuesit, nuk e di po shkruan apo jo emri i mjekut. Kemi në studio Kemal Polisin, bioterapeut i licencuar këtu në Maqedoni nga Struga, ndërkohë që flasim për mjekësinë alternative, më saktë për bioenergjinë, dhe në këtë rast janë minutat e fundit, kush ka pyetje në adresë të ti, mund të paraqiten përmes linjave telefonike, ndërkohë që ne vazhdojmë me shërimet rreth rasteve që i keni trajtuar dhe me ndoni se ja vlen të theksohen. Po veç u cekën, rastet e gurve në veshk u cekën nga një shikues atje. Faktikisht edhe shikuesit e bën punën, më stem punën time, po ja... Që është me rëndësi, edhe që është problem i gati gjithë pacientëve, është problemi i unasar, i vërtebrës kujizore. Një devijim i vogël, jep probleme. Shkakton probleme nga më të ndryshme, po. Sërisht kemi telefonat, shofim tani... Probleme me luftin. Se ka përmenda asë njëri që kanë probleme gati nbi 80% të njëzve probleme me luftin. Jo nga dietat e ndryshme, jo nga mos të ushqyrit, jo nga tash ka paraqitja e baktereve, me të madhe. Shkojmë me telefonat? Po, mundet. Alo? Halo? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Urdhëroni, jeni në Frovita. Mirë mbrëma. Ale, dhe shta pësë këtë mjekun për tamë dhe ngurë, kom të rrë. Aty jo. Aty jo, me njerë. Aty nuk prekemi se ka një problem i cili mund të kryohet. Mund të kryohet. Jo se nuk i tresim, po në asë ngellë dërë i grinës, i gurit, a një dalje kanalika të për këtë amëthi, dhe mundet të kalonë pankreas dhe mande para gjithë probleme më të mëdha. Do të thot me bioenergji, kurët në tas? Unë i largohem, aty vendi i largohem. Vetëm ju apo në përgjësi? Nuk e di tjerës. Po, falemderit. Ti përshëtu falemderit për paraqitjen, cilat rastet tjera nuk pranoni? Asë që provoni, për shemu, ka rastet të këtida? Ose duke marë parasysh faktin që nuk ka dëm asë gjë, mund të provoni, apo? Janë rastet rralla që nuk i pranim. Janë rastet rralla. E përmenda unë atje rastet kancerogene që janë shkalla e dyta andej. Këtë rast me tamthin, po.
Edhe pse kam pas pacient që më ka thon, kam pas gurën tonë, s'ka më. Nuk kam u ka zhduk, ka dhe rase të tilla. Varet nga gurin, nuk ka një lloj guri, ka gurë me gjemba, me gjemba. Nuk shkakton probleme. Kristal quhet ai. Ka dhe rumbullak, ka dhe telefona. Ju lutem. Alo? Alo, mirë prova. Linja dështoj, besoj që ata që duan që pyesin ose që japin mendimin e vetë për bioenergjin, mund ta bëjnë përmes. Jo, lirisht, mund të zëvendësojnë një pyetje provokative, mund bëjnë. Pyetje provokative edhe po, edhe nga ata të cilët ndoshta edhe nuk pajtohen me një medicinë alternative. Ai komprometon, po unë me kënaqësi kam ardhur në televizionin tuaj, se më vërtet. E them sinqerisht se vetëm nga rrethina e Shkupit dhe Shkupi mund të kem mbi 10,000 pacientë. Që vinë. Se njerëz vjet e unë njeriu atje dhe më nuk ndahet atje. Rregull. Vetëm na se i them unë diçka apo jo. Shko bën një kontroll atje në analizë. Vetëm ju lutem mos shkoni në farmjak, a? Ato si atë ja skuq. Na sinë. Na sinë. Ja. Me pyetjen e radhës, alo? Përshëndetje. Gjithashtu urdhani. Faktikisht unë nuk kam asnjë pyetje, po unë ndeshta vetëm që tregoj se unë jam pacienti më hershëm i doktorit dhe desha të tregoj për gjitha ata që janë skeptik në biseda që i zhvillon doktori, mos të kenë asnjë më dyshe, faktikisht ne familjarisht kemi pasur problemet ndryshme se cili, unë kam pasur me ligamenti ku doktorin ka ndimu, mirë po vlau ka qenë ai që ka pas problem me zorën e trash edhe me brit, pas 7 tretmaneve, doktori edhe më vlau nuk ka asë një problem edhe gjithë shka e ka në regu. Nuk i përsëritë më problemet e më hershme. Pani që mora ko, vetëm deshta, ti falenderohëm edhe publikisht doktori. Si nuk e të sfoju kujtohet, sfoju i e këtë? Falenderit, nga zoni, nduken i pak i gjotën, po. Regu. Po, jam Anili Zahiri që kam qenë pacient i gujtë. Andi dhe Zahiri. Faleminderit. Vazhdoni me punën e suksesme. Shumë faleminderit. Ma kujtoj edhe pse para prekisht tham se duhet të na përgjigjeni vall pas një trajtimi për paraqiten problemet e njëjta apo jo. Ma kujtoj djaloshi nga Zaj tha, nuk përsëriten, po ja unë dua ta di për shembull, a paraqiten sërish problemet e njëjta. Numri i madh ndajmërohen. Neve asë njërit nuk kanë paracitë problemet që i kështë në pasë më herë. Rego, me falem derit për paracitë. Numërin më paracitë, po një pjesë nuk paracitë, po nuk do të thotë që s'ka pasë probleme, ose mund të pasë edhe probleme tjera. Por kur në paracitën që kam shqetsime këtu ose ati, atyre une jam gjeni të atërgoj për ku i vjen ajo, a i shqetsime. A i vjen për ati problemi që ka pasë, apo i vjen për një që... Problemet në trupë janë gjithashme, vinë prej unazave, vinë prej ndezjeve, vinë prej gjithyreve. Vinë edhe disa nga stresi, nga kesa psikike, emocionale, bile bile që është një element mbasë vërtetës. Pa pasër në sundje ose problem organik mund të shpikim. Mbasë vërtetës kryzore, të ndërlidhe ma do që thatë juve cilët janë pjesë tjera, sistemi nervor është i dyti që ka nevoj për bioenergji. Për bioenergji. Është një qëtësus interesant. Ja zakon. Kur vinë dhe kjo... Këthen gjithë elementet negative që janë mbrendin e organizmit i këthen në pozitivitet. Se sistemi nervor është taj që i përqon gjithë lajmet pozitive e negative. Po, tjenë regullë sistemi nervor i qetë edhe i ushqyshëm se... Kur ka qarkullim gjakut mirë edhe sistemi nervor është në regullë. Në mënë edhe truri është i freskët dhe gjithmonë është i kapshëm katëranë. Si kur finë i gjithdo ditë këtu pakës neve të natë, na ifë një energjinë pozitive, alo? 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 Nëse jeni në lidhje, urdhoni ju lute. Po. Urdhoni? Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdhoni, mund për ashtë një pyetje? Mirë mbrëma. Me brama, dështë ta parashe një piqit e të doktorim? Urdhani. Kështo, këmbo... Urdhani. Kështo në deshe këmbo para 5 viteve? Po. E jam paraplegi. Po. Ta në vaste pak delikat. Edhe? Po. Edhe
edhe tash i një konta mos nuk mujmë i libri. Pa shumë palëvisë. A kështon dhe... Pa, është pak problematike kjo rasti. Ju vjen keq që u them kështu, se edhe këto rasti i trajtojmë, mirë po të varet, ke ju a ka atje dëmtim parashkruzore, a ka shtypje parashkruzore, apo ka këputje? Urdo? Jo, shtypje ka. Shtypje ka, edhe pak shtypje ka, dhe është pak i pizkume, pak aj... A është i damtune, a është ajo cipa, ajo cipa që mbështjel pasën kurizore, a është e plasme, se aty është problemi më i madhë. E, aty është pak, a ju ujti këto kletket e pak janë djerë. Po, kam qapë, kam qapë. A ju ujti vishu i djerë, jo, nuk është i damtune, po ujti vishu është i djerë i boshë kurizore. E kam qapë. Qajlëngu që bom preke në Kosk, ajna e upën kretë komplet procedurën e vëprimit me bionergji. Përne thash vjen keq. Jo, falemderit për paracitjen. Jemi kretë ka fundi emisionit 3 minuta në kanë gjellur nëse nuk gaboj. I kemi... Vjen do i marim edhe disa minuta sa shtesë. Ashtu ma bëjnë me dje nga regjia. Kemi disa pyetje këtu, por do t'i lexoj vetëm disa, nuk mundem gjitha tua parashtroj. Kemi diabeti tipit 1, sa mund të trajtohet me bioenergji? Trajtohet, rehabilitohet. Probleme me ngegjen shtatë zëne, sa do trajtohet. E disa të tjera, po këto dyja i mora që ta rëmbullaksojnë pastaj. Duhet dalojnë ke puna e shtatë zanive. Shtatë zanis. Edhe pse një numri i madh i njerëzve, thonë, jo e ka thonë zoti që keshmi, mos keshmi. Ja. Pa nda janë gjenat në këtë formë të regullume, gjenia femërore dhe mashkullore, dhe gjdo femën, në rastet rrava, janë ato që prej lingës ka probleme që mos ketë dërni organ në regull. Dhe më thamë, mund të lindim. Por, me kalimin e kohës, gjatë rritjes zhvillimit, dhe do një problemi ansor që mund t'i këtë ndodhur, mundet që mos linde, mos këtë shtazani. Me trajtimet që i bëjmë neve, edhe në asë e ka probleme me ciklin menstrual, në asë e ka 2 mujosh, 3 mujosh, vetëm në asë e s'ka hiqë ciklin, atëhere nuk kemi qëka bëjmë. Do të thotë që to raste i trajtojmë dhe kemi sukses t'jas zakon. Unë e vetëm tu në shkup mund t'i kem bini 150 qifte, që lirish mund t'dalin në asë në shqeqenë, thohen, unë e kia e nuk është për turpë, bile mirë është tregoj një tjetërit. Ta përshëm fjallën, që kanë qënë raste te për delikate dhe kanë fëmisa. Që mund t'athe në këtë gjë, që mjekët u kanë thonë, disa rrasë u kanë thonë edhe në halën të ypni, dhe zdoke në ypni. Se ka qënë problem, ose blokimi kanaleve, zënka kanaleve, ose dhe një deformitet të mitrës, apo dhe zoreve. Tipi... Te diabeti i tajtojmë, rehabilitohet, por që të eliminohet komplet, nuk të eliminohet. Pacientit duhet aktivitet të shqyrit normal, e tha me pak ma fara që ma i lekt, ma vitaminoz, jo proteinik, edhe përdorimin e uj që edhe unë du t'a pita një pak, që është jetë, unë e përvejt që ujt gjëna tjera fështire kanë përdore. Ju bëfë mirë juve, ju deri sa pini uj, do më dëgjoni ma mërmenja se keni problema. Mjekët. Ja, dhe telefonatën e fundit lutem, se duhet të rëmbullaksojmë emisionin, alo? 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 Më rëmë, ordrani? Selamu alaikum. Aleikum selam. Selamu alaikum. Aleikum selam, aleikum selam. Më rëmë, ordrani? Faleminderit, doktor, shumë, po konë këtë doktor i njoftëm me tërbi edhe me shkollë. Edhe me mësime edhe me këtë, shumë i smutë hiqë.
ama për qevit jom lajmëruar. Qenë ka i smut? Për Vartakisë, Haxhi Ramizi për Vartakisë. Regull, ju faleminderit për paraqitje. Ju faleminderit për konka doktor kitë me mbajtë në kafet. Se mora veshte në mbajtë. Ju faleminderit, të buzën si qishë këtë e konka lëshkë. Faleminderit. Faleminderit për paraqitje. Mirë pofë që Allah ju shpërblet me të mejre. Amin, faleminderit. Faleminderit. Selamu alaikum. Aleikum selam. Natër e mirë, faleminderit për paraqitjen. Krejt për fund, vetëm desha dhe një dilemë, ju lutem, na sqaroni. Mjekët mund t'i thënë, t'i thonë pacienteve, nëse ne nuk mundemi t'ju shërojmë, mjekësia alternative, por ka edhe mjekët të cilët thonë, shkoni, provoni se bebit nuk i dihet, ose nuk i dihet, do me thënë, se ku mund t'a kesh fatin për tu, për dirisa unë nuk mund t'të shëroj. Do me thënë, ata në... mund gjejmë që janë për mjekësi alternative, mund gjejmë që nuk janë, por ke edhe se që nuk kanë mendim neutral. Po, sa ju, për shembull, mund të ndikoni ose i këshilloni që të mos vizitohet mjeku? Ka rastet aty apo? Jo, jo. Mund të ketë mjek që i tretojnë ose si të tretojnë. Po numri më i madh i mjekëve për te unë, flas, se na njohin mirë edhe si familje, po edhe si person, i orientojnë. Unë mund them vetëm mjek vinë të unë tajtojnë edhe që kanë probleme me unazat që janë blokumë nuk levizin fare, asë për punë, asë për këtëkundit ato vinë me njerë të unë atje ose që kanë probleme me qafën se s'mu të punohen vinë të unë atje ose probleme me kokën vinë të unë ose probleme me ndrydhjen shkon atje ta vendoj gipsin se të vendojnë gips ata atje vinë të unë e regulloj për 10 minuta të themi. Krejt për fund, qëfar do kishit ndarë me shikuesit e provitës, zëtë në Kemali? Unë njërë juve uroj për emisionin njëtë. Êshtë një emision i mrekullueshëm që... Ndiqni? Unë ndjekë. Unë kam ndjekun edhe prandaj jam këtu. Po, që i trajton këto dhe gërkon burime për populatën që tjetë maj informume se zakonisht orientohemi të mjeku. Ta kemi të qaftë. Jo, s'ka diskutema, të asë njerë nuk e... Hierarkia e krijimit, mjeku ame, tash, mandej ato tje, apo damja në degë, kjo e jo. Jo, rasisht e gjithështë edhe medicinë alternative, po thamë, jo të gjithë kërkojnë medima aty, por kemi kategori ose numër të mjaftu shumë të marë që populata e praktikanë. Për biologjinë është fare pak e njoftume. Bile une, nga njerë i pysë, ha, qka bona, po ja, valem, mke gjerë, mgjesh, ke edhe qatë. Unë si veprova, shkurtimisht. Ja, ju. Me juve fare lekt. Ishte knasit që kemi në emision, shpresoj se të gjitha ta që ka nevoj për një trajtim të këti dhe të cilive ju mund t'i ndihmoni, do vinë dhe do ju vizitoj. Lirisht, mirë është në fillim një në të lemrojnë në telefon, për mi orientumun, për mi i drejtumun, për mi sugjerumun, edhe mandej të në ndihmoni. Por edhe mund vinë, ne jemi aty, por nuk kemi gjithmonë. Ta të regve dhe këtë gjë, se une mujnë e parë, dytin, jam këtu, por mujnë e tretë, 45, jam jashtë. Mandej, tetorin, nëndorin, gjusën e detorit, prap jam jashtë. Ata që do duan, do ju gjenë, do ju kontaktojnë, po... Ishte knasit që kemi në emision, patëm një tem pak më dryshe edhe ishte interesant ose ishte diçka e edhe për ne ishte do me thënë një kuriozitet, thashë, kemi dëgjuar, kemi dëgjuar, por ja, patëm rastin edhe që dëgjojmë drejt për drejt në provita, juve, duke na i dhënë shqarime se qëfar do të mangët shumë gjana, por besë që ato bazën e kemi. Jemi, alo, në regull, natën e mirë që kojës të ndëruar, falem deret që ishit pjesë e këti emisioni, shifemi të hënën e ardhshme me tem dhe mysafir tjetër, si zakonisht do jenë mjekët në Provita, ju falem deret që ishit edhe sonte me ne. Ju falem deret edhe njerë.